Partia Demokratike dhe aleatët e saj nisën të hënën serinë e protestave, të cilat i kanë konsideruar mosbindje civile. Mbështetës të opozitës nga kryeqyteti dhe rrethet u mblodhën në disa pika të ndryshme të Tiranës për të bashkuar përpara kryeministrisë. Ndonse tubimi ishte lajmëruar në orën 18, lidershipi i PD dhe deputetët dolën nga Selia Blu rreth orës 18:45. Ndryshe nga protestat e mëparshme, tubimi kësaj të hënë nuk kishte fjalime politike, por pas mbërritjes së udhëheqjes së PD-s në bulevardin Dëshmorët e Kombit, protestuesit nisën të qëllonin me molotov drejt kryeministrisë. Më pas, turma nisi aksionin për të bllokuar rrugët dhe u drejtua drejt selisë së Partisë Socialiste, ku pati momente të tensionuara. Nuk munguan as lëndimet e punonjësve të policisë dhe vet protestuesve. Policia e shtetit përdori gaz lotësjellës për të larguar protestuesit, por këta të fundit, prej aty u drejtuan te Ministria e Brendshme dhe Bashkia e Tiranës. I njëjti skenar edhe në këto dy institucione, por para bashkisë, policia ndërhyri më njëherë me gaz lotësjellës. Pas kësaj protestuesit të drejtuar nga Noka, Bardhi, Boçi, Gjekmarkaj e Bylukbashi përshkruan unazën e vogël të kryeqytetit, duke shkatëruar çdo ambient publik. Thirrja e drejtuesve të protestës ishte të mos preknin ambientet private. Me kalimin e orëve duket se edhe durimi i policisë po shteronte dhe pa mbërritur protestuesit e parlamenti, policia qëlloi me disa bomba me gaz lotësjellës për të shpërndar turmën, qëllim i cili u arrit. Stacioni fundit ishte në selinë e Partisë Demokratike, ku sekretari përgjithshëm i PD Flamur Noka deklaroi se kjo ishte vetëm protesta e parë e mosbindjes civile dhe se rezistenca e tyre do vijoj deri në krijimin e një qeverie teknike për organizimin e zgjedhjeve. Ajo që ra në sy ishte fakti se aleati kryesori i Partisë Demokratike, Ilir Meta, ishte prezent në protest vetëm në fillim, më pas duket se u largua. Ne nuk ndalemi derisa regjimi narkos të dëgjojë zërin e qytetarëve. Rruga jon është pakthim. Një falënderim dhe minjohje për të gjithë ju. Dhe ne jemi në mosbindje, ne do vazhdojmë në mosbindje civile. Faleminderit. Betejë mes dy kampeve, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, pas protestës duket se vijoi në rrjetet sociale mes ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha, i cili akuzoi opozitën se lëndoi punonjësit e policisë, ndërsa kryetari i grupit parlamentar i PD Gazmend Bardhi publikoi videon ku policia shtyu molotovin drejt një protestuesi, i cili pësoi djegje.